dikon Vëllai tjetër me tash i pagu. ku maru e qëto shpia me që me i lonë, dhe marrë një kohë që kanë me flet pllumat. E një me dojnë me flet pllumat nëpër shpia. Na e ki ti naj fëmijë ashtë. Vëllai e kam djalin që 30 vjet. E apo ja shojnë hajrin Po, gurbetit. ja kena. Po, shë Zoti, ja kum po hojnë se mos me konë qaj nashta si shumë heq. Djalin Ai me gurbet. dek nashta si shumë dek, veç u ka Allah S'di- sa s'di duhet. e që- Ku jena shku, jena shku me vullnet, kena nejt, kena hongër, kena pi, edhe kena bu hajgore, sot po më hajgore. Se qysh jena konë në atëherë na, e qysh janë sot, në atëherë jena shku deshën, na po nga, unë e kum pas nashta mundësi me mësua diçka në shkollë, po baba s'më ka lënë. Ka unë shka mas dhene, kem pas 20 që pa dhene. I dorën po këshyr për veti, s'ka, i kemi dëgjon. Më nuhu më bo i dorën me tu, e kanë lëshu populli, u mirë, u mirë shkret veni. Na kem menu që po rrim sot tonë, ma lëm vëlloj, s'ka kush kanë. Na tash kemi ardhë me taku edhe Maliq Sumën, i cili është banor i fshatit Rashan, edhe ai ka me na folë problemet me cilat përballet ky fshat kryesisht. Baca Maliq, a je lodh? Jo, jo, je mirë. Qysh je i nderum, si je? Me shnet? Po nam nam. Rahat shnosh krejt? Me loj rahat, po po plak, plesh një ka rrugët. Sa vjet i bone? 80. Aj, se i fort 45, këke. një lloj fort kosh. Qysh një, Qysh po qaj të një, shkon, një, pleqnia? familje, krejt, po. Qysh? Pleqnia, qysh po të shkon? Po shkon ka herë në me ka herë pa s'ku, pa ja, se kur Ja, be, se i plakësh një, fort valla jete. jo. Një kohë me kum pa vran minierë, tash kjo e ka lëshue, A, po më ti, dhem. ti ke qenë pjesë e minierës, Po, ke punu në minierë Po, valla, Trepçës. në Trepçë kum punu prej 73-ën. Prej 73-ës. Tek që na ka qitë Serbia që aty kum punu. E deri në cilin vit ke punu pi bjen? Ha? Deri në cilin vit ke punu? Kur e ke lo punën? Kur na ka qitë Serbia në cilin A, vit pi ve? deri që atëherë, do Ha? me thonë, Ha? a? A 93-ën? Qashtu, qaty. Deri në 93-ën ke punu në Trepçë, do me thonë edhe e ke pas një lëndim Trepçës. Po, valla, edhe... E masi e qile këtë temën e Trepçës, që shukon ajo ndjesia me punu në minierë, baca Maliq. Po të kallzoj vëllai, 900 metra u konë të poshtë. E di, po. Se kam edhe- qenë, e kam vizitu unë. Një hera? Po, u jo, kon- dy herë jam qenë, kam qenë. Veç po. masi, mas lufte. Mas lufte, po. E dyta, aty kem punu me mija punëtor. E di. E treta, kem punu vllaznisht. Aty jemi konë babë, nonë, me qatë shok që jemi konë, sikur që jam bisedë me juve. Mhm. Se aty na jemi konë dhe për gjalli. Në gjithë horizont, deri në një horizont, deri në 11-in, jenë ka pos pej 610 i thëshin, nëse tash në ka pak i kam nashta edhe serbisht, e taj pej aty ka 60 metra i ka pos horizonti. Dhe më thonë, përlozi pej përlozi, ka 60 metra ti bëni e sa e na konë. Aty kena, kur jena hi qështu, e kena morë aronin të na zërniku, Gjithë kush i ndo, ka dy qanej, ka dy qanej. Qatë shok që ke punu me to, e ke pas vlla, ke pas noni, ke pas tana, se tjetër kon s'ke pas, pos zotin aty goshi. E taj kur na qetën shkijet, na qetën në rren, ke u bërë gosën, me më rre, më kanë rre, në borë si më konë se tash, me u rrejt ju e me donë në gazetë, zotin së në rrej. A çka u konë, që u morë, në pyetje, e çka u konë, që e kena morë grevi më konë. Ku morë pjesë. Po ata që jenë konë udhëheqsat, ata jenë rre, e robes, e jenë, jenë shtype. Sa mirë ju kanë rritë mija, mirë i ka punë, një djalë ja kanë marrë në punë, ta të tjerë po punojnë ka pak veç, minjera u konë minjerë. Sot po më vjen inati, Baca, Se- a po mundesh me nejt në komë? jo, A jo, do po mu rri, ul pak? jo, jo, po rri. Unë më vjen inati shumë pej kombit tonë. Mhm. Se vallojnë, Po flemë. Shko s'flenë, më së abet. Baca Maliq, Ha. me qa përballet katuni juj? Me çfarë probleme Rashani përballet? Çka, çka Rashani- keni mungesë? Rashanja, Po. Valloj me të tana, me rrugë, që qore që është, që sa vjetë u bohës, ti e din që unë s'po muj men, që është u ke u, Një pi 73-ës tana. Po. e dyta, që, në kërsh, hajde na po mothëm me dëgjo vëlloj, u bon sakat në përgur. Tana unë të shtu të në jo, shtylla që, ka rëzuen që të ku morë, me zërja u ku morë që atje, e ku më gjitë që tu me lidhë të shpia. E dyta, na kanë thonë, i bjem ato shtyllat e çimentit, as shtylla, as rrugë, as kurgjë. Qëtu jena me do shpija edhe këtu shpat. Edhe me problemet që përballeni çdo ditë ju me këto probleme. Nuk përballeni me shumë probleme, keni mungesë të ujit, mungesën e asfaltimit rrugës. Qa, qato i kemi vëlloj të tëna. Transporti, maj, po, kryesore o mas transporti, tash duhet me fiqiru që E kem dekën, e kem smunjen. Mu sot veç më ka thonë ky se unë e kom pas me çu plakën se e kom smut. Te doktori jam nalë për qatë kart, se e kom pa qef, po duhet mu bo idare, ka me mujt, ka me shku. Unë e di që tash i kom pas 120 euro, që tash mi kam bo 220. Ma, ka, ma kanë rrit benzinë, po. me qato bërë. E bac, a p'ju dolin qato pare pensionit? Ai pasha Zoti po dolin dyqysh. Duhet me dalë, edhe këty tash i kemi fëmin, i kemi dëgjon, po. më nuhu më bo idare me të, edhe e kanë lëshu populli, u mjetë, u mjetë shkret veni, na kemi menu që po rrimë sa tonë, u mshel shkolla gati, më mshel. Po, se pak në Edhe ajo, edhe ajo do ujë e ka kërqysh, e ka marrë për qatit, ma shumë vjen, ma shumë s'vjen, se vjen, edhe këtu, Ma dëfsi, ma lëmë vëlloj, s'ka kush kanë, ka kallzu edhe hyqi, edhe u për thëmë, s'po dim ka me mojtë, sot jena metë, as ky, as unë, as, dërda që jena metë, s'po dim ka me mojtë, dikush, kush ka pas, ja ka therë, ka morë, ka morë banesa, ka morë shpia, ka morë të Ama nuk është zgjidhje, me lonë venin tonë për me shku dikun tjetër me pagu. Vëllaj, tash i ku maru e së shpia, me që me lonë, Me flejt edhe kum një do pleq që theshin, do marrë një kohë që kanë me flejt pllumat. E një me dojnë me flejt pllumat nëpër shpia. Sër shala u që kanë cua, u largue. Mm. Pej që tuit, pej njeve, e përpjet, s'ka sa shpje, ti e, a e konë. Jo, halo, se jam që në shalë, shkon, shkon në Vërziq, shkon në Bare, shkon në Bajgor, krejt e kanë shku. Mo, për kavacis aty katunë s'po i bojmë hesap, s'ka gjënë. E krejt janë orë në Preki shumë bac qysh e the. Ka me ardh një kohë që kanë me flejt pllumat. Qashtu, qajo është, qa erdhë. Bac, tash koha ka ndryshu. Edhe qa, qa mundesh me na thonë diçka të fundit për rininë, a po punojnë rinia, a, me, a e kini mesazh për rininë, baca Maliq? Mesazh e kam vëlloj, veç ma e para, me e para në pikë e kam mesazh që janë shku që tashti I kanë rrokë do telefona, edhe në telefona, edhe fëmija, edhe nxonësa s'ka. Telefonin n'dorë nuk ka mundësi me mësu. Që kjo ma e dobta për neve. E do me thonë, ti je kundër telefonave? Unë jam kundër telefonave. Bile sidomos në arsim, duhet me bo arsimi që me ja nalë telefonin nxonësit në korridor, edhe me ja mshef një sanak me i thonë kur dash ta jepi. Për në klasë nuk bën. Unë e pe shoh, telefona fëmija në dorë telefonin, e ranit bre. Po qysh, bo ata e me ranit fëmijën me telefon. Se s'po hanë. Na, kem, na s'ke hongër, na s'ke hongër atë ka rre, shuplakë, s'ke pas njame, në pa që marrë dhe bukë në dorë, që ku si pasha zoti mas gjove, kemi thurë gardhiqe, mos me na hi gjoja në parona, në përlivadhe, tash, Jenë që okej, çka ka tu. A po të pëlqen a jo që s'ka ndryshu koha tash? Jo, vëlloj, asë i fije, jo ti. E, e qa po menon ti me bo? Qa po me bo, vëlloj? Po menoj, qa, qa po menon, çfarë mendimi ki që ka mu bo me këtë vend qështu që jo, ka nisë? Mendimi jam, vëlloj, kurgjo. Kurgjo s'ka me shku, veç të së në herë të poshtë. E duhet me krye. Që, që ta kështë që ta, Po më duket ta të ripë që s'po i bjen. Kur ke riverë, po. Që kë këta, ata po punojnë, ata po vinë, po shkojnë, po punojnë, e kanë bo të ripë që në bre, sikur me koni si përmarrje. E ligë qaq, s'ka punë, s'po ecin, Katër që e kë. Po, qyre? Qyre kë? E kë? Po, kalun punëtorët e Trepçës, do me thonë dhe ty të krijun, ka gja një farë nostalgjia, se... Qyre kë? Po, bac. Qyre sa, sa thmi ka lon baba i sinaj? Ai, sa? Ha? E. Asë një në Trepçë si ka. Edhe që aty ka punu? Asnjë. Një u konë i madhi, u që duhet e murë kryt në dorë, duhet me i majtë. Këta, s'ka kurgjo. Unë, katër djem i kam, që e kanë bërë, që tash i kanë marrë do, djalin s'ma kanë marrë. Që tash i folin telefon që tash, s'ma kanë marrë. U shku dy të janë prodhime këne anej, bobë dhe, ato do fjali kena pas në atëherë, ka gja ma të përzien e serbisht. Ta shqip, do pikaj veçin, tha, unë s'i disha. Bac, ça po menon për rinin? Për rinin, po të kallzoj. Hmm. Mu qelë sipërmarrja, mu qelë një fabrikë, mu qelë prevozni ma s'pari më në enë që të që. Unë të thash shqip, Rruga, normal. Rruga. Po, po. Unë të thash shqip, po ta me qu plakën, s'po ta me qa me qu. Te doktori e lash, edhe hysi më tha vinë, Ta tregoj pak edhe për audiencën, në fshati Rashan nuk ka rrugë të asfaltume, yes. edhe as nuk ka transport. Tash baci Maliq ka pas me qu në kontroll nusen e vet, bashkëshorten e vet, edhe nuk ka pas me qa me qu për shkak se nuk ka transport publik këtu. Jo, edhe, edhe nuk ka rrugë të asfaltume. Po. Jo rruga vëllai pik qituhit, po. rreth e rreth sholës. Domethonë, i gjithë fshati Rashan, asnjë rrugë nuk e ka të asfaltume. Jo vëllai, veç të qëtu. Po, po dej qëtu. Edhe ajo Trepçës, ajo Trepçës, që u asfaltu. Edhe që kjo rruga dej qëtu është shtru 1973. E po veç ajo rruga ka aty deri këtu, po. është pasumës. Ato ka, e ka, e ka punu kë, e ka shtru Mulaku. Po, bac. Sami Mulaku. Për komunën, baca, e kini mesazh? E kam vëllai. E kam mesazhin me na pru udhën, me na pru prevozin, veç edhe mas lazmi edhe ujë gjena. Mm -hmm. Edhe të te ai hoteli aty që shkon rruga për kthehet Mazhiq, edhe shkon për Bar atje Bajgor, aty është vrella e ujt edhe pej qaty, dhe qaty orë qaty u metë. Edhe na kanë thonë, jo kemi një nisë që të hone, jo qatë xhumoje, as të hone, as të ejte, as xhumo që sot. Hije ku me, me bojnë, me traktura, qërone, qëri, qëri burë, të vëshe, katër edhe i burë, po, ma shpije kom, edhe i burë qërë ku kom, Do duhet me mush për gjonë, do duhet me tesh për tesh. E bac me qa po merresh ti këto në punë, a, a ki lopa? I kam një katër copa lopë. Do me thonë me lopë po kujdesesh. Po i valloj që aty i rumë që tu, që aty. mirë. E bac qysh e kujton kohën e mahershme? Kohën e mahershme, valloj, hjekën e mahershme mos e prevot zoti. Po kena pas. Po edhe kena pas lezetllak. Se na kena pas, he, nëse na shtatlige pa hongër veç, kena pas zemrën. Ku jena shku, jena shku me vullnet, kena nejt, kena Hongër kena pi edhe kena bo hajgore, sot s'ka ma hajgore. Gjithkush kur vjen me familje të vete, anej anej, e ka rrë gajlja, punon punë, 12 orë, kthehet të i vën po di, që më thonë E pse i ka hup lezeti, baca Maliq? Pse i ka hup lezeti, krejt seneve, po thëmë, pse i ka hup? E, pse i ka hup, po të kallzoj. Kanë thonë kunroj gjinjë, kunroj haku dhe miste haku. Gjinja janë, janë dallashtis, e kanë rrok veç atë punën e vetë, kojtën e vetë, gjithkush, ma që s'ka. E këtu qaty është. S'po më gjikë tjetër kur që që më thë. A po na bën edhe një krahasim mes moshës tone kur ke qenë i ri edhe tashti rinia sot? Qysh janë rinia sot edhe qysh kanë qenë ma herët? Jo, vallahi, me ta bu ato... A po mund me nejtë, baca Jo, jo, po rri. Me ta bu ato nuk po di. Se qysh jena konë në atëherë na, e qysh janë sot, në atëherë jena shku deshun, na po nga t'love, unë e së më zatet, na po nga t'love, prishim lopën, pastor me marej shumë ma po, na po nga të kushtit, e që në diku dulen të plastikut, sikur sot që janë dalë pumet. U gëzuam, atëherë konë e li e shtirë jeta. Po edhe na u ka duh me shku me asgjove, vëllai. Unë e kum pas nashta mundësi me mësu diçka në shkollë, po baba s'më ka lënë. Ka unë shka mas dhene. Kem pas 20 copa dhenë. Më ka grah vëllai, edhe kur i ofru me u qit, u duke me nejt që aty deri të hanë më skepën, me një thes në krye që që më së më lëkëshiu. Se atëherë konë tjetër zanat, tjetër zakon. Po një plak E për qatë mahallë u vetë, një plak. U konë një plak, u vetë për qatë mahallë, se tjetër në konë në mas pune, më plaku jam e këti e dhe këti, kanë punu në minierë këta, si kanë. Edhe unë në katër, tre vllazni në tre qena. Ai mas me i treti u dek, e femati Zotit, Une edhe ai i treti, rahmetia, edhe ky i katërti na tre në tre qena. O, vallahi, unë bile edhe kum Punun këtu. E për rinin bac, më fal që po ndërprej. E për rinin që po do me shku veç jashtë venit, po do me braktis venin, çfarë mendimi ki baca Maliq? E vallahi atë mendim unë e kisha shlyje po s'muj. S'muj me shly atë mendim se tash gjithkush e ka idarën po kqyr për veti, s'ka, kur s'ka kurgjë këtu, qysh me nejtë. E vërtetë. Tash, mu që u me i bo dëgjo, s'mun i man. S'mun gjithkush. S'mun gjithkush. Po, e vërtetë. E dyta janë dalë, po më kanë marrë lakmitë e tonë dhe sot po A po ja shojnë hajrin, a e ki ti naj fmi jashtë? Vallahi e kam djalin që 30 vjetë. Po, a? Po, që. E a po ja shojnë hajrin po, gurbetit? Po, ja këna. Ja kom po, vallahi, e ka maru këto dy shpia djelve, e që të ja ka blej tjetëri, e pasha Zotin, ja kom po hajnë se mos me konë qaj nashta s'ishëm hiç. Ai me dek nashta s'ishëm dek, veç u ka Allah kësa duhet. S'dihet qysh ja kishi dalë. Po, e falenderoj Zotin e ato edhe sebepqarin që ma ka marrë. Baca Maliq, na s'po të ngacmoj, as s'po të ngarkoj ma shumë, faleminderit shumë prej teje. Veç, Për fund, a ki diçka me na thonë? Për fund, unë uroj që jeni ardhë. Faleminderit që jeni ardhë. Faleminderit Me na vizitue, pra dhe që të muhabete që i bënëm, kërkon ai të na, nashta na del diçka, një copë lënga pasulel, për qëtu dhe për qëta uje. Ishalla bëhet realitet edhe ishalla se është përnime shumë e dhembshme, unë nuk jom ka njohuri, se kejt katuni mos me pas rrugë të asfaltume është përnime fatkeqësi. Vallojnë. Edhe qysh po braktis, qysh është braktis me të madhe ky edhe shumë fshatra tjerë, kur komuna mundet mi rregullu këto probleme, po shpresoj që ka me ardhë një ditë. Valloj, jo njëherë, jo njëherë, mhm. veç një një mi herë me asap jena konë. E jo kështu veç krejt katuni. Edhe gjithë na kanë thonë, secili kryetar që u dalë, po, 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 e jo, që jo. Që që të i bona, vjetë unë e ju. E, qështu. Po shpresoj që rregullohet, baca Maliq, të falenderoj shumë jo, për pitjen. Jo, dhe që të po për tili, e na bëni atë, a, merre bashkë. Hajde, hajde. Hajde, mirë E bac, faleminderit shumë prej teje. Në një qofshi, e ishalla, E filloni e jes puna mor, e ndrrohet këtë popull, e ndrron menën, se me qitë mene shumë dobët është. A kena mu kthjell najherë, baca Maliq? Mu kthjell me desh kthjellëm se kur na ka rrokë shko s'kem pas qare. Mm -hmm. Pasha Zoti mu, mu më ka njekë, në shku në Trepçë, pej Trepçe në Prishtinë kome, ato, ato gjinja në edhe një, një Një, një mark, ose atëherë në mark, atë në paret si, ku i dhonë si a konë që aty në gjinë që janë shku. Edhe u, u jam, as kanë familja ati, as e kam kusherinin, një kanë rreh shkijet, një farë Milazim Sumën, po. një që nërë e kanë rreh, di po shpi, ka njonë se që ka gjem, po sa zy të ka duhet me donë me hupë. Edhe se e kanë morë, as një në Trepçë, as i ka unë, dhe të bon ka që shtojnë një, nash dhe pesë, 10 mark s'ja kanë dhonë, e kur hiq, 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 sot a ditë, kur. S'e kanë këqyrë për minator hiq, kanë këqyrë, unë nuk po di këta tonë, shkollovana kështë e bën. Pa duhet me pas men be, duhet mu, mu lidh një heret, mu bu tube, krye në krye në mes veti, me thonë, hej, ku jena, shi qa po bo shko. Në ta në unë të ka rrethua, qa po bo në qetë, gjinën edhe s'pelqu. Pse? Tu e ka zemrën e Evropës. Se kjo Kosovë me tana të mirat është. Kjo ka dukat sa të jenë tuka me qenë. E ka naftin, e ka qymyrin, e ka plinin, tana i ka kjo, po nuk po, nuk po i fillojnë, nuk po i fillojnë se ai hala po komandon këtu. Hala po komandon në Kosovë. Baca Maliq, të falenderoj shumë edhe një herë. T'rujt Zoti e t'jap Zoti. Faleminderit hallall e ki, hallall na bë edhe neve. E një që një herë veç. Na me bacën Maliq, po? A ki edhe diçka? Jo, jo, s'pa hum këqyrni, nashta bohet diçka pej neve për uja, për po shpresoj udha, për... Po, se prima shumë e dhembshme se... Po që qëri bëhet... Rashani shumë fshat i bukur. Tepër fshat i bukur, domethënë natyra, super ajër, super super pamje edhe po shpresoj që ka mu investu në to. Vëllai që këtu bjeshkë krejt janë konë me mal, krejt i kanë shit populli tu u bo idare. Që ajo bjeshkë rreth e rreth që e rroka atje e del tek theri atje në Shljevic, e pej Shljevice në Pasome, pej Pasome që tu e konë Tërsten, krejt u pre. Për me bo idare familjen, për me i majt qëta rob, që kur që hy, kë, që dhe, kur s'nalet, më në atë me i bo idare, me majt familjen, se i ka, i ka gjënë, tonë u boj apel, pësit udhë edhe qata ujë, katër komba që kanë bojtë edhe autobusi i Trepçës, që na i ka pru punëtorët. Sot s'ka. Baca Maliq, faleminderit shumë prej teje, t'rujt Zoti. Që kjo është e mira e terreneve, kur takojmë njerëz kaq të mirë, domethënë si Baca Maliq, edhe kalojmë shumë bukur, na ftojnë për kafe, na ftojnë për darkë, drekë. Edhe po shpresoj që njerëzit e mirë si Baca Maliq shtohen, e na ju përshëndesim prej Rashanit Mitrovicës, edhe po shpresoj që këto probleme të cilat i foli edhe Baci Maliq kanë me u rregullu, siç janë transporti, uji, edhe edhe asfaltimi i rrugës, domethënë Edhe po banderat. Edhe banderat, po, për shkak që janë banderat të rrëzume, që qetash te shkolla, u ka të hysi, qysh është po. të rrëzume n'orë, janë kanë rrëzue, vëllai më shkollë, 5-6 herë më shkollë, i kom bo apel, the ke nuk po më hi atje me kërë baltë, o djallë, atëherë i kanë nresh. Edhe e rrezikojnë edhe jetën e, e njerëzve, domethënë, sidomos fëmijëve, Se mu, banderat janë shumë të vjetër edhe mujnë me ra, mujnë mu djeg, mujnë Kur janë gjithë këta, kur janë gjithë veç e maj menune. Pak. Baca Maliq, t'rujt Zoti, faleminderit shumë prej teje. Me njerë qofshi, e mirë Ju përshëndesim shumë, e kaq për sot edhe shihemi prapë. Ciao. Hajde tu.